doke që Më doke që po më vjen shonca, më më shpërthy ajo urrejtje. Në mëngjes kur e ni nonën tu bo kuku mjera dota, kuku mjera dota. Dhe që që më kënaqë që më çu, shka u bo bre nonë? Kuku mjera dota është tregojke. Aty, prap, urrejtja dhe ma modhe. Veç nisi UÇK-ja me dal, u folke ndodhi ngjarja e Jasharëve. Aty, prap e mora një goditje të madhe si 14 vjeçar, gjithmonë po flas. Qysh u bo, tek u bo, shka po do më bo, hajt, hajt, qështu. Dëgjo, prap, i dëgjoj shumë familjar, qysh, tek, Edhe më në fund shpërthej, shpërthej, nisi UÇK-ja merrke aksione përsipër, nisi mu identifiku diçka, shkoj këtu mu shliru zemra. A din, diqysh mu doke që Mu doke që po më vjen shonca, më më shpërthy ajo urrejtje. Nuk e di pse u ngarkosh në unë atë shumë, u nishna një farë përgjegjësi mu doke. Mu doke që dyqysh jam përgjegjës edhe une, mu hakmarr. Ndodhi edhe rrahja e babës, Jashart, dajt i kom afër aty. Edhe, tash kur shkoj shumë te dajt, e kur shkoj shumë nëpër darsmë të dajve, tash nëpër darsmë fëmi kallabllak, po unë nuk e di, a jam kon problem, kur jam kon i vogël, a, Sa herë shkojsha te dajt, nëpër darsme ka u cilsna, jo mi nuk i veshin dikush, jo, nej, qysh gjithësin problem u gjetshna. Saki Bellaqa, dëshmor i kombit sot, ai nëpër oda, nëpër darsme, nata darsmës, ku boshin oda, shtroshin 4-5 sofra të pije, ai a konë hyzmeqar. Veç me ato mujshna me hi n'odë. Ai merrke me të. Momenti që ai dilke përjashtë, në gjujshin. Edhe, erdhën dul UÇK-ja në Dërnovës, 26 prill nëse s'gaboj, kur dul në Dërnovës për herë të parë, O, mirë edhe na me këta djem të axhës prap ishëm se na në fshatin Pataqan me fortesën janë 4 kilometra. Rruga kryesore e Rahovec Gjakovë. Tash na i kishëm shpijet e para, edhe gjithmonë ishëm të rrezikun, edhe na u vetë organizum, u bom një njësit, u udhëheqshim pe djalit të axhës Samedin Zeka, edhe organizojshim roje për familjet tona. Derisa ke ushtar, ish vesh, është vra me 17 maj, nëse me data jam shumë keq. Natën e 27 maj, atë natë ka ora, edhe kishëm marrë ndrimin e parë, thoja ishte errësirë, edhe po vjen një kerr i UÇK, se kush kalojke pa dritë dhe ndajna pa tabela, a dishëm që janë UÇK-ja. Edhe isha dalë te dyert e shpisë teme, se unë e kom shpijën i fundit, dhe që aty e bëj shumë rojë. Edhe po kalon një kerr, edhe veç e ka qelë dritaren, o, djem, tha, ju lum pushka. Shkun te poshtë, unë pa njoft që është daje. Kemi pas një qërshia shumë, edhe ishë koha aty, ne. Po ju thëmë kënë djemë të gjithë, është t'i nukum një kofë qërshia, ka të kthehen përpjetë ju japëm. I kemi nuk shpejt e shpejt, i kemi lanë aty. Nuk ka shku 20 minuta, gjysore. Veç ku që një breshëri. Bam, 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 edhe hupi ushtimin e kallashit, sukur kamioni kur ta shpraz zallin, rrrr, ashtu që. A, u shka u po, tash e diskutojshëm na me këta djem të axhës, thanë stacionit policisë në Xerxë, sigurisht i ranë aty. Mund qëtu merë diçka si e ligë. Edhe mirë shumë. Mas ja një ore erdh një kerr tjetër, që na ngjishëm i kunosh dy miqve tonë, shkoi përpjetë, nuk u nal. Edhe u bo, erdhë ndrimi me, me përfundu ndrimin, erdhën tjertë, unë shkova me ro. Në mëngjes kur pe ni nonën tu bo kuku mjera dada, kuku mjera dada. Edhe që që më kënaqë që më qu, shka u bo bre nonë, kuku mjera dada s'tregojke. Tashti nona këtë den sa kip nuk e ka vlla, e ka t'axhës. Tash ta dajt e dishna që s'janë t'veshën njerë. Kuku, tha, e kënë vra, tha den sa kip e pas kënë vra pra bre. Që që më kënë që këmë që kryt me vetë nonën, merë të ligë rosh qështu, ku. Aty, prap, urrejtja dhe ma modhe.